Edhe këtë sezon turistik, Shkodra duket e destinuar të vuajë trafikun kaotik që paralizon me minuta të tëra hyrje daljen në qytet. U shpresua që riparimi urës së Bahçallekut dhe rrugës hyrëse të jepte efekte pozitive, por nuk po ndodh kështu. Radhë të gjata dhe pritje pa fund për ata që duan t'i drejtojnë kryeqytetit, plazhit të Velipojës, apo edhe pikës e kalimit kufitar të Muriqanit. Dhe si për çudi megjithse u deklarua se trafiku në Shkodër ishte një çështje që do të zgjidhej brenda një kohe të shkurtër, nga vetë shefi njësisë së qarkullimit rrugor, në këtë situatë rënduar në të gjithë rrugën ishin të pranishëm vetëm dy policë, edhe ata të vendosur në rreth-rrotullimin tek ura e re e Bunës. Në pamundësi për të menaxhuar të plotë situatën, ata orientonin trafikun kaotik në këtë pikë kritike. Por ajo që është edhe më e çuditshme në gjithë këtë kaos të krijuar këtë të mërkur, është jo vetëm neglizhenca totale e policisë rrugore, por edhe nga ana e pushtetit vendor. Ndonse është një situatë që përsëritet çdo vit, askush nuk shihet ta studiojë në detaje shkakun e krijimit të gjithë këtij trafiku dhe të propozojë një projekt konkret në Ministrinë e Transportit. Dhe si të mos mjaftonte trafiku në dalje të qytetit të Shkodrës, radhët e gjata ishin prezente edhe mbi urën e Bunës, ku turistë shumë, por edhe emigrantë kthehen atë nga Muriqani. Gjasat tregojnë që edhe këtë verë ky kaos do të jetë i pandar me hyrjen e qytetit, ndërsa të gjitha institucionet vijojnë të flengjum pasi pasojat i vuajnë qytetarët.